до Сталінграда. Ванзюк до Сталінграда, кур. Сталіни. Пупі хотіла б. Сталіни там, а то чисто по ідеї, те, що Сталінграда, це все більше шушу фабрика. А то пісом шу. Просто бомбардує Сталінград, і пішли на фабрикати. Значить, Сталіні пішли на візор Андрій, на Сибирі, з Казахстана, хто? Прандай. Це так, він бомбардує. Це йому на совєт їхати. Всі кішли чуар фабрика, да і Андрій? Бо, Сталіні кішли чуар фабрика в Казахстан. Бо Гітлері здин те йде бомбардує на Сталінграді? Окей. Sovjetikët po ikin edhe në Perëndi. Po. Këta Amerikanët edhe Britania, mendon se nuk jetonte Rusi që të merrte ta merrte gjithë Europën. Po. Dhe këta vënë ulje në Sicili edhe në Francë. Po. Në Omaha. Po, është hapja e fondit të dytë. Dhe gjatë jetonin në Sicili edhe në Francë. Po. Kushtimi i Francës. Nga Anglia, ku kanë fatin. Po, po, më para vënë ulje në Sicili. Mi, dakor. Sicili, pra. Italia do zhvuar. Po, do zhvuar Italia dhe vazhdo kulmin këtë nga jugu. Drejt, drejt, drejt. Tani, Gjermania merr këto pjesën jugore. Pra, duke u formuar, duke u formuar nga gjithë krahat, Gjermania filloi të rregjet, duke pasur edhe humbje në frontin rus. Pra. Kundër rusëve, sa do të ishte Stalingrad. Tani, pastaj mbaruan. Iku Gjermania ka ngelur vetëm Japonia. Po. Tani, Japonia nuk po dorëzoheshe fare, fare, fare. Se ka qenë e boshti, Berlin, Tokyo? Po. Rom, Berlin, Tokyo? Po. Në ashtu? Ona që kishin edhe shumë ishë. Po, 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 kurse, kurse pati një sër, një sër sulmes nga forcët japoneze, për shumë, edhe bete Pearl Harborit, nuk e dhe po, ajo, ajo, ka pas humbje të mëdhaja. Humbje të mëdhaja fërë Amerikanë. Amerikanë të mërzitë fare, po, po, bëm bombën atomike, e po, të parë në Hiroshima. Po, dhe mega? Edhe, a Japonia zë nuk do zhuan akoma? Po, vëm dhe të tjetër një vëm tjetër? Në Nagasaki. Në Nagasaki, po, bravo. Edhe Japonia shë që do zhuan dhe ja ku marrë në sërë. Po, kjo është që, kjo është në e që në barime në luftë të zhuan, po, po.